Në vazhdën e aktiviteteve të renovimit të kulmeve për ndërtesat kolektive, sot kryetari komunës së Prizrenit, Mytaher Haskuka, i bashkëshoqëruar me drejtorin e urbanizmit dhe planifikimit hapsinor, Beni Gizolli, përruan kulmin e ri të ndërtesës së policisë së trafikut, e ku në katin e dytë ka edhe ndërtesa banimi. Kryetari Haskuka me këtë rast tha se edhe sot jemi këtu në këtë përurim, sepse tani më dihet se në të shumtën e rasteve, banesat kolektive nuk kanë mbikëqyrje dhe këto pastaj po rrezikojnë edhe vetë jetën e banorve. Në mesin e kritereve është edhe kulmë që janë të mbuluara, të menjanohen se ato duhet të ndërrohen, sepse rrezikojnë mirëqenjen, tha Haskuka. Si vjet do të kemi më shumë se sa vitin e kaluar. Me këto faktikisht si vjet po fillojmë me të mbarë, do më thonë është njësia regionale e komunikacionit rrugor, po nalt është banesa, do më thonë po një nga pikat ose kriteret tona që ka qenë, edhe është këto kulme të azbestit të cilët janë kancerogjene, edhe janë verifiku që janë shumë të dëmshme për shëndetin njerëzve. Edhe kjo është edhe një nga kriteret ku faktikisht kemi intervenuar. Shpresoj që tash procedurat për 12 kulme të tjera të objekteve kolektive të përfundojnë edhe pastaj të vazhdojmë punimet edhe në këtë aspekt. Ne do të vazhdojmë domthonë me këtë projekt nga se ka shumë interesim nga qytetarët edhe këto banesat kolektive, si më thonë, janë me një farë aspekti pa pronar, pa këto edhe po mesin në mëshirën e fatit të themi. Po në të njëjtin kohë masi kulmet janë, si më thonë, mund të rrezikojnë edhe qytetarët nëse janë të dëmtuara duke kaluar aty. Për fat të mirë deri tash nuk kemi pas ndonjë aksident, po edhe duke marrë parasysh rrezikshmërinë, duke marrë parasysh problemet që i shkaktojnë banorëve, ne kemi vendosur domthonë në këtë mënyrë me vazhdu këtë projekt. Beni Gizolli me këtë rast edhe njëherë tha se tani më jemi këto dhe gjatë vitit që shkoi kemi renovuar 4 plus 12 kulme që janë në gjithsej 16 kulme, kurse gjatë gjithë mandatit të kryetarit Haskuka do të renovohen gjithsej 34 kulme të objekteve kolektive. Në kuadër të përkushtimit tonë si komunë për të përmirësuar ambientet në veçanti tek banimet kolektive, sot jemi edhe një objekt tjetër që kemi përmbyllur punimet, ka të bëjë me renovimin e kulmit të banesës. Ne deri më tani kemi përmbyllur 18 kulme, kjo është kulmi 19, do të kemi edhe 3 tjera dhe për 12 kulme tjera jemi duke bërë përgatitjet në mënyrë që brenda këtij viti të arrijmë të përmbyllim e gjithsej 34 kulme në banimet kolektive. Sa përket kulmit në fjalë, ka kushtuar me një shumë rreth 15.000 euro, për shkak të motit jemi detyruar që në mes të muajit shkurt të fillojmë punimet dhe kemi arritur të përmbyllim punimet në mënyrë më të mirë. Kemi pasur mbi 70 kërkesa dhe ne kemi një buxhet të kufizuar, njashtu kemi pas tentativë për të siguruar donacione nga organizata ndërkombëtare në mënyrë që të përgjigjemi të gjithë kërkesave. Nuk kemi mundur të arrim të sigurojmë një donacion të tillë dhe kemi gjetur një formulë që kuadër buxhetit tonë që kemi planifikuar të arrim të përgjigjemi. Për këtë arsye për 12 kulmet apo për 12 objekte që kanë përfituar, që janë listën përfituese në këtë vit, ne fillimisht kemi bërë njoftimin publik në 130 ndërtesa apo banim kolektiv, i kemi prezantuar kriteret, kemi pasur gjithsej 4 kritere. Kriteri parë ka qenë shuma e participimit, kriteri dytë vjetërsia e banesës, kriteri tretë numri i banesave në hyrje në objekt, dhe me kërkesën e kryetarit kemi vendosur edhe kriterin e katërt që ka të bëjë me banesat që janë me kulmet azbestit. Drejtori i policisë rajonale në Prizren, Faton Alia, ka falenderuar gatishmërinë e komunës dhe tha se tashmë me këto renovime, edhe policia ka një ambient më të mirë. Dua të falenderoj kryetarin Haskuka dhe më duhet të them se presim edhe bashkëpunime tjera që lidhen me sigurinë e kamerave dhe angazhime tjera të përbashkëta, tha ai. Intervenimi apo renovimi i kulmit të ndërtesës ku edhe funksionon njësia rajonale komunikacionit Prizrenit, është i mirëseardhur, do të thotë përpos banorëve që banojnë lart që kanë përfituar, përfiton edhe policia e Kosovës. Kushtet tani janë më të mira, do të thotë nuk do të ballafaqohet me problemet të cilat i kemi pasur më herët. Po ashtu jemi mirënjohës komunës për këtë mbështetje dhe iniciativë dhe kjo tregon bashkëpunimin e mirë që kemi në vazhdimsi
me komunën dhe shpresojmë këtë vit të kemi bashkëpunim edhe në projekte tjera si për parkingje, për lirim të çarkullimit në rreth rrotullime, për kamera dhe projekte tjera që janë me interes për policinë e Kosovës, po reflektojnë direkt në sigurinë e qytetarëve të Prizrenit. Si pas drejtorit Gizoli, vlera përgjithshme projektit për renovimin e kulmeve ka për lartësinë rreth 900.000 euro. Ne nuk kemi arritur të gjejmë donator ndërkombëtar, por me buxhetin ton ja kemi arritur disi të mbulohemi.